Ky është at Nikola Gjufka, prifti ortodoks që ndjek rrugën e një prej shqiptarëve më të mëdhenj që njohim, Fan Nolin. Aleikum salam, si e? Kisha kombëtare shqiptare, kisha e Fan Nolit, kisha që vuante nga duart e grekëve dhe politikat e tyre në Elbasan, tash për të kujdeset at Nikola. Ku me ishat mbahen në Shqipen e vjetër, gjë që e karakterizon edhe më shumë priftin dhe kishën shumë të vjetër. Është një prej priftërinjëve të veçantë, sepse për të mjafton të jesh shqiptar, feja nuk ka rëndësi shumë. Gjithë këtë vullnet është i shqiptarve, edhe kontributi është i atyre, unë thjesht jam një shërbëtar i Zotit edhe i shqiptarve, edhe i mëmëdheu tim. Pavarësisht se unë jam i varfër ekonomikisht, por shpirtërisht unë jam njeriu më i pasur, prifti, kleriku, vllau më i pasur që ka bota, që ka Shqipëria dhe Kosova bashkë. Ka ordër në Prizren për një arsye shumë të madhe. Jo të gjitha arsye të regohen, por një ndër arsye të kryesore që unë kam ardhur në Prizren është për takuar të gjithë ata shqiptarë që e ndjejnë veten shqiptarë dhe për të kërkuar dhe për, ose më mirë për t'ju përgjigjur një kërkesë të kahershme të shqiptarëve të Dardanisë ose të Kosovës, siç thuhet sot, për të pasur një kishë kombëtare shqiptare në Kosovë. Ky është lajmi. Ky është lajmi që unë e them këtu tek ju. Ekskluzivisht. Por unë mendoj që dhe jetë akoma më e çuditshme të shikojmë në Kosovë kishën kombëtare shqiptare. E çuditshme jo për ne, por e çuditshme për të gjithë ata që nuk na duan. Kjo është e çuditshme. Kush janë ata që nuk na duan? Dihet, historia i ka treguar botërisht fytyrat e armiqve, po themi, të Shqipërisë. Dhe kur them Shqipërisë, them edhe të Dardanisë, pra të Kosovës. Kështu që Shqipëria me Kosovën janë një, janë të pashmangshme që të jenë një. Dhe unë madje, kur them Kosovë, më kam një ndjesi jo të mirë. Po kur e them Dardani, mbushet goja plot. Dardani. At Nikola, që njihet për tolerancën e jashtëzakonshme, na tregon se ka buron tër ky fenomen. Unë besoj se buron nga shpirt madhësia që ne kemi si shqiptarë. Ne shqiptarët, e di pse jemi pushtuar pa fund, e di pse jemi në përkëmbur pa fund, e di pse jemi sharë pa fund, sepse jemi shumë tolerant, e kemi zemrën e madhe, e kemi shpirtin e madh. Ne edhe pse ai tjetri na sham, ne përsëri e duam, përsëri e presim, siç ndodh këtu në Kosovë, që shteti i Kosovës i jep të drejta serbit. Ashtu? Faleminderit. Këtë do ta bëj dhuratë ty. Pse këtë dhuratë mua? Po do ta bëj këtë dhuratë ty që ta arrish të kuptosh se sa me vlerë jemi ne. Faleminderit. Edhe që ta arrish të punosh me shpirt. Patjetër edhe leku është, po që të punosh me shpirt për gazetarinë dhe për të informuar qytetarët shqiptarët. Në pikë të parë. Faleminderit shumë, është kënaqësi shumë e madhe. Qytetarët janë të qetë, dhunë, grindje nuk ka, ose të ngacmojnë rrugës, s'ka në Elbasan, të ngacmojnë një djalë, një gosë rrugës, jo, nuk ndodhë, nuk ndodhë. Unë i bëj një apel edhe një thirrje të gjithë shqiptarëve, por veçanërisht atyre që ndodhen në Kosovë, që të na ndihmojnë edhe të na përkrajnë, që këtu në Prizren të ngrejmë kishën kombëtare shqiptare. Dhe shumë e afërt do jetë dita i dashur kur ju do ta shikoni kishën e Fan Nolit të rimëkëmbur. Si që kemi në Elbasan, do ta kemi edhe në Prizren.
mundohemi, është e rëndësishme të mundohemi.